e ka vrarë Triumfi? Triumfin e ka vrarë me Berisha, unë e kom pa në gazetë që e ka vrarë. Ta e njohim, ajo është vrasës, nuk është kontestuese fare kjo punë. Prokuria beson që Berisha ishte vetëm tërhiqësi i këmbësës. Fajtori vërtet që e ka planifikuar, organizuar dhe shtyrë vrasjen ishte Enver Sekiraqa. I panderi Enver Sekiraqa dënohet me burgim afatgjat në kozgjatje për 37 vjetë. Përshëndetje shikues të nderuar, unë jam Krishtin Gashi dhe ju jeni me emisionin Drejtesia në Kosovë. Drejtësia do të triumfojë mbi krimin. Këtë ja kemi bosh Triumfit edhe shumë policisëve të tjerë të rënë në detyrë. Kështu ishte shprehur kryeministri i Kosovës Hagim Qeku 8 vite më parë kur po merrte pjesë në marshin protestues për vrasjen e policit Triumfriza. 8 vite nga kjo ngjarje, gjykata e shkallës së parë dha verdiktin e saj për personin të cilën e vlerësoi si organizatorin dhe planifikuesin e vrasjes. Me verdiktin e së martës, Enver Sekiraqa u dënua me 37 vite burgim me akuzën se ishte organizatori i vrasjes së policit Triumfriza. Sonde do ju sjellim një histori të ngjarjeve që lidhen me vrasjen e Rizës, e po ashtu një intervistë ekskluzive me prokurorin Endru Kar, i cili hetoi për disa vite veprimtarinë e Enver Sekiraqës. Ngjarja 30 gushtit 2007 vlerësohet se ishte kulmi i një konflikti disa vjeçar në mes grupit Sekiraqa dhe pjesëtarëve të policisë së Kosovës. Ngjarjet si kishin paraprirë konfliktet e mëhershme në Sfiz Kazino e konflikte të tjera në rrugët e kryeqytetit. Vrasja do pasonte një varg ngjarjesh të tjera përfshirë shpërthimin në lokalin Sekiraqa, ku humbën jetën 2 persona. Prokuroria pretendon se shpërthimi u krye nga pjesëtarë të policisë të shtyrë nga motive të hakmarrjes për vrasjen e Triumfit. 2 policët, Shpen Qerimi e Besnik Hasani janë dënuar me burgim afatgjat, ndërsa 6 policë të tjerë janë duke u përballur me një proces gjyqësor me akuzën se kanë ngeshur në shpërthimin e shtatorit 2007 në lagjen Dardania të kryeqytetit. Në tavolin tjetër, atë të Sekiraqës përpos Enver Sekiraqës tashmë janë dënuar edhe Arben Berisha me 35 vjet, Fitim Avdiu me 10 vite burgim dhe Rahim Abdullahu me 5 vite. Policia ende nuk ka arritur të zbuloj vendodhjen e Ilir Abdullahut, i cili vazhdon të mbetet në arrati. Konflikti në mes Sekiraqës dhe Rizës vlerësohet të ketë nisur në mes viteve 2000-2001. Triumfriza, së bashku me disa policë të Unmikut, po bënin një patrollim të zakonshëm. Aty, Riza ndali një vetur, ndërsa sipas prokurorisë, në vetur ishte Enver Sekiraqa, dhe ky përbën takimin e parë të shumë prej takimeve jo miqësore që do pasonin mes Triumfit dhe Enver Sekiraqës. Sipas dëshmitarëve të cilët rrëfyen në gjykatore, Sekiraqa si një tip i vështirë dhe me gjithë reputacionin e tij nuk e priti as pak mirë këtë ndalim prej policisë, ndërsa me një granat dore e kërcënoi policin Riza. A ju ka folë në herë juve për problemet që i ka pas me Enver Sekiraqën? Po, unë e kom ditë. Kemi ditë në familja prej vitit 2000, ka ditë policia, sepse ky policisi ka 4 kërkesa në polici që banda e Enver Sekiraqës, banda kriminale e Enver Sekiraqës po më ndjek vazhdimisht për më vra. Sekiraqa në anën tjetër, gjatë gjithë procesit e kontestoi ashpër ekzistencën e kësaj ngjarje. Ai dhe mbrojtja e tij tha se ky incident që prokuroria e paraqet si zanefillën e problemeve në fakt nuk ekzistoi asnjëherë. Vetë Sekiraqa asnjëherë nuk pranoi se kishte konflikt me Triumfin, madje në një rast gjatë gjykimit kishte potencuar se Triumfi ia shpëtoi jetën. Faktikisht, moralin, ai mos më pas mojt ka shumë që ku ka mojt për krahit, ka qenë për Triumfin. Shumë letë ku mujtën me qenë edhe i plagosur ose i vrarë, me thonë mestar, me ka ku kanë krisar, me çka në kokën time gjithë kona e pak një aspekt në fatkesi si fat si vjen në bazë për lojën atë drejtim. Me gjithë teoritë se akuza është e motivuar, prokurori Karni gjatë gjithë procesit Sekiraqën cilësoi si liderin e grupit Sekiraqa, ndërsa teoritë e mbrojtjes nuk nguroi t'i quaj konspirative. Në rast se ai gjendet fajtor, prokuroria thotë që fajti e Panderit është më i madh se ai Arben Berishës. Prokuroria kërkon nga ju që të mos ndikoheni nga thashetëmet dhe aluzionet, por vetëm të keni parasysh dëshmitë e forta. Enver Sekiraqa është një vrasës. Ne kërkojmë nga ju që të merrni vendimin e duhur e që me atë vendim ai të jetë fajtor.
Karni tha se Adelina Ismaili ishte njëra nga arsyet që çojnë në konfliktin e mes Rizës e Sekiraqës, ndërsa si arsyet e tjera përmendi edhe incidentin e ndodhur në vitin 2001, incidentin e Ferizajt ku Sekiraqa u rrah nga policia, e po ashtu incidentin në Sfis Kazino në natën e Krishtlindjeve të vitit 2005. Sekiraqa në anën tjetër tha se ky rast ju montua ti nga policët, sikur se ju montua incidenti me revolën në Ferizaj. E vërtet, qysh mundet me konë generale nëse qeverinë ka fitu Partia Demokratike edhe ata njerëz që unë i akuzoj njëri është nën kryetari i partijës. Sekiraqa në mbrojtjen e tij tha se ai ishte hal në sy e disa njerëzve të fuqishëm të politikës, të cilët janë të dënuar për krime lufte. Me motivet e renditura, grupi i Sekiraqës sipas prokurorisë planifikuan vrasjen e Rizës. Dora si për këtë detyrë u caktua Arben Berisha. Më 30 gusht 2007, konform planit, Arben Berisha tërhoqi këmbëzën e revolës dhe e qelloi prapa shpinës Triumfrizën. Pak javë para se Enver Sekiraqa të dorëzohet me Ulex, kolegu Petrit Kryeziu ka realizuar një intervistë me Enver Sekiraqën, i cili në atë kohë ishte në Arati. Sonte do transmetojmë një pjesë të kësaj interviste ku Sekiraqa flet për rolin e tij në ngjarjet rreth Triumfrizës. Kush e ka vrarë Triumfin? Triumfin e ka vrarë Arben Berisha, unë e kom pa në gazetë që e ka vrarë. Aso kanë aty atë natë me Ja, kazinos? s'ka shonca aty, janë ato kamerat, janë ato janë vështash thona për me manipulu senet me Çfarë kamera? kamerat e objektit, Sfis Kasinos, ka pas kamera gjithka. Ato mund me verifiku kush hi, kush dalë, ato duket shumë mirë. A njëti Arben Berishën? Kum njoftën e për gazetës. Edhe që kanë me Se ke njoft më herë? ma herët se kum njoftën, ajo kanë i rijën, se kum pa në ato. Se kum njoftën. A i ke dhonë ti urdhër Arbenit për me vrarë Triumfin? Se me dhonë në urdhën, ajo ushtari jam i sështë. Unë e kum levru në policia ato. Unë e kum ditë që ato... Nuk jetë më përgjigj pyetje. Për çfarë urdhën me dhonë në atina? Me vrarë Triumfin. Pse me vrarë në Triumfin? Ti kallëzon mu. S'kam pasën arsye me vrarë, për çka? Unë e kum lemru në polici rastin, ju Ju kanë gjysh... akuzoni që keni qenë organizatorë. Po akuzohemi, kanë thonë këta bosët. Se Enver Sekiraqa, i mirë apo i keq, ishte hajë në sy të një grupacionit të caktuar të njerëzve vetëm për një shkak të vetëm. Se ai kishte mbjetuar një krimi dhe ishte bërë dëshmitar pa dashje i një krimi të luftës. Thjesht e thënë, ka qenë dëshmitar në një vend dhe një kohë të gabuar. Ishte kjo një përmbledhje e shkurtër e një konflikti shumë vjeçar në mes Sekiraqës e policëve të Kosovës. Andrew Corner është njëri nga më meritorët për dënimin e Sekiraqës. Prokurori i Uleksit ka pranuar të jap përfimin e tij për përshtypjet dhe mënyrën se si arriti ta binë gjykatën se Sekiraqa ishte planifikuesi i vrasjes së Triumfrizës. Kisha dashur më nis me arsyen pse ju keni vendosur me qenë prokurori që e hetoni Enver Sekiraqën. It wasn't actually my decision. This was a case that was given to me by another prosecutor, and that is why I came into the case. E përmend dorëzimin e Sekiraqës, po më intereson me ditë është përmend shumë që ai është dorëzuar për me qenë një dëshmitar i Uleksit për krimet luftës. Cili është versioni zyrtar? Është dorëzuar për me qenë dëshmitar apo për mu përballë me drejtësinë e Uleksit? My understanding was that he handed himself in to face justice. He knew that he was wanted, and that's why he handed himself in. When he did hand himself in, he was spoken to by other prosecutors about potential war crimes investigations, but that was not something I was involved in. My task was to investigate the murder of Triumfi and the associated offences. Po çka ka ndodhur me deklaratat e tij për krimet e luftës? The statements that he gave were disclosed to him. They are in the case files. He has them. A keni qenë një pjesë e negociatave të Uleksit me Enver Sekiraqën për mu dorëzuaj? No, I was not. I think Mr. Sekiraqa surrendered himself in the autumn of 2012. The case was being run by a different international prosecutor. And as I say, it's only when that prosecutor left the mission after Mr. Sekiraqa had surrendered himself that I was nominated by the then head of SPRK to take over the case. But I was not involved in the slightest with the negotiations.
E përmend njërin prej deklaratave të tij për krimet luftës e në gjykimin për vrasjen e Triumfrizës, Enver Sikiraqa ka përmend që kjo deklaratë ka rrjedhë dhe është dorëzuar te Shiku. A është deklaruar kjo në seancë dhe çka ka ndodhur me këtë deklaratë? I know absolutely nothing about that at all. I know he was spoken to by ULEX prosecutors, but the case that was run against him in this particular trial was nothing to do with war crimes. This was a straight murder investigation and a murder trial for the murder of Triumfi. But as far as leaking of documents is concerned, I have absolutely no idea about that. Sikiraqa ka bërë disa deklarata tjera gjatë gjykimit, a duhet dikush më marrë me to? Everything that Mr. Sikiraqa says, we listen to and we review. And if there is material that we should be disclosing to the defence, as is our duty, we do so. And we have completely complied with our duty. Njëna prej deklaratave që e ka thënë është që krejt këtë rast që kanë montuar policia e Kosovës. Well, Mr. Sikiraqa made many claims during the trial. He talked about war crimes, he talked about police fabricating evidence, he talked about many things. As I said in my closing speech a couple of weeks ago, this case was nothing to do with anything like that at all. This was a pure murder trial which was conducted on the evidence. Enver Sikiraqa është dënuar dje me 37 vjet burg. Sa jeni të kënaqur ju me këtë vendim? Well, obviously I have not received the full written judgment yet, and obviously when that document is served upon us, we will study the reasoning in it very carefully. But at this stage, you will realise, of course, that Arben Berisha, the person who actually pulled the trigger and murdered Triumfi, received a sentence a final sentence of 35 years imprisonment. At this stage, the view I take is that it is only correct that Enver Sikiraqa certainly gets no less than Arben Berisha, because the case that was always run against Enver Sikiraqa was that he was the inciter and he was the organizer. Sa ka qenë për juve vështirë me u vërtetu që Enver Sikiraqa ka dhënë urdhrin për vrasjen e Arben Berishës. Kem pa që nuk ka pas shumë dëshmitarë dhe nuk ka pas shumë njerëz që kanë bërë me gjerë që ai ka qenë urdhërthënësi. Well, there was in fact a wealth of evidence in this case that came from various quarters. We didn't just have witness testimony, a lot of which in fact was helpful to the prosecution case, but this case was made up of telecommunications evidence, SMSs, triangulation data, financial data, previous cases such as Swiss Casino and the Ferizai case, photographic evidence, video evidence showing Enver Sikiraqa together with Arben Berisha. All this was shown during the trial, all this was seen, photographs showing together and evidence that in fact Arben Berisha worked for Enver Sikiraqa. Çka ka qenë arsyeja që e ka bind Arben Berishën që ai me pranu ofertën prej Enverit edhe për me kry vrasjen? Well, the case, the evidence showed, and the case that the prosecution put forward to the court was that it was Enver Sikiraqa who effectively incited Arben Berisha to do the killing. Arben Berisha, we said, was a member of Group Sikiraqa. He was a low-down member who worked for Enver Sikiraqa, not a well-off young man at all. And it was the case that we ran that in fact, based on telecommunications evidence, financial evidence of payments made, that in fact it was Enver Sikiraqa who incited him to carry out that murder. Arben Berisha had no particular grudge, as far as the evidence showed, against Triumfi. It was Enver Sikiraqa who had numerous reasons to hate Triumfi, going back many years. Në procesin që është zhvilluar në gjykatë, a keni pas probleme i siguru dëshmitarët, a keni pas probleme ta për shkak se i kanë zvogëluar gjanat ose i kanë rrit gjanat e tyre në dëshmitë e tyre prej asaj që kanë thënë në fillim procesit? Well, witness intimidation is a grave problem when it comes to investigations and trials in Kosovo. Many of the trials that you will have monitored, you will have noted that witnesses often
do not say what they have said in previous statements. This trial was no different. In this case, you know that we called a large number of witnesses, and a number of them did not come up to proof, did not state what they had stated in their statements, and you'll have seen that during the trial. And it is very likely, we believe, that a number of these witnesses will have been afraid or will have been intimidated. That is an obvious inference that we draw. The allegation made by Mr. Sikaracha was that, in fact, these witnesses had been intimidated by the police. There is simply no evidence for that whatsoever. If there was intimidation here, it was from the defendant's side. Pa ka prova që ka ndodhur fiksimit dëshmitarëve prej anës së Sikirachës? There is a strong inference that is what may have happened. Certainly witnesses appeared to be concerned whilst giving evidence. Sorry, go. Këta dëshmitara janë për shkak se në proces ka pas edhe persona që njihen si VIP në Kosovë, po ka pas edhe policë. Këta dëshmitarë që i kanë ndruar deklaratat, a janë VIP apo janë pjesëtarë të policisë që kanë qenë dëshmitarë në procesin Sikiracha? Well, as far as the Kosovo police, the Kosovo police were investigating this case, and they were absolutely consistent. The great majority of the witnesses in this case were civilian witnesses, and when you talk about VIP witnesses, it is correct that a number of witnesses asked or made requests to the court that they give their testimony without the public being present. That request was made to the panel, and in some instances the court granted that request. Në proces, Sikiracha ka vazhduar dhe ka përmend edhe ndikimin politik, edhe ka përmend zyrtarë shtetërorë dhe policisë të implikuar në rastin e tij. Çka duhet me ndodhë me këto deklarata? A duhet ato me u hetu, a duhet me u procesu si deklarata të cilat dikush prej hetuesisë duhet me u marrë me to? The defendant made multiple claims of many things during the trial, and our view as the prosecutors in that instance was that this was simply a case of him deflecting where the real truth was. This case was tried on the evidence. This was a trial where the primary allegation was aggravated murder. And as I say, if you look back and read through the trial minutes and the case files, you will note that this case was tried purely on the evidence, not about speculation, about political links or anything like that. It came down to a vendetta that Mr. Sikiracha had against Triumfi. Njëra prej deklaratave të tij ka qenë që edhe ju si prokuror jeni të ndikuar politikisht. Yes, I remember that. And in fact, the judge asked him if he wished to stand by that, and in fact he withdrew that allegation against me. I can say that as a prosecutor, my only purpose is to assess the evidence, and if there is sufficient evidence, to according to the Criminal Procedure Code, to try the case on that evidence. That is my sole function, is to try the case on the evidence, nothing else. Ju keni pa provat edhe keni pa çdo gjë që është në landën e Sikirachës. A është thonë, a ka lidhje Sikiracha me politikën, a ka lidhje Sikiracha me njerëz me ndikim në vend? Well, Mr. Sikiracha himself, when he was given evidence, which you'll recall, indicated he had various connections with a wide variety of people. That was evidence he gave himself. But when it comes down to it, he was not convicted on his connections or who he might know. He was convicted on hard evidence, on testimony, on telecommunications, on witness statements, on a whole host of hard pieces of admissible evidence. That's how he was convicted. Po, Sikiracha në qytet shihet si person me ndikim të madh dhe sa mendon që i kanë ndihmuar këto lidhje me politikën ose lidhje me organet e ndjekjes, që ai me mrri dhe me qeni pa prekshëm deri në kohën kur e ka kry ato për cilën është dënuar tash. I have no comment to make on that. I have no information about that. As I say, the negotiations for him to surrender himself took place before
I was instructed in the case. But in terms of the case, as I said, I repeat myself, the case was run on the evidence and not on speculation and not on rumour and not on his connections. It was simply run on the evidence. Po është dashur me pas shumë lidhje me policinë, me njerëz të naltë, me ndikim për me mrimi shpëtu urdhër arrestit që e ka pas për disa vite. Well, as I say, I'm not going to speculate about that. It's not a process that I was involved in. For me to say something about that would be pure speculation because I wasn't involved in it at all. But in terms of the investigation and the trial, that I was involved in. Po çka ju ka thënë juve gjatë intervistave që I keni bë, ku ka qëndruar Sekiraqa prej kohës kur është shpall person në kërkim? No, Mr. Sekiraqa accepted that he was away for a long time. He indicated that he couldn't come back because he was in fear of his life. But eventually, wherever he was, whatever countries he was in, and there's no absolute proof of where he was, eventually he did decide to come back and to be tried. Po më intereson, çush e keni vlerësuar ju punën e policisë? Në këtë rast është I vrarë një polic edhe çush është hetu rasti prej policisë të Kosovës? Çush janë mbledh provat baza, ka pas defekte? Well, I note that the Kosovo police are continually supported by the people of Kosovo, and the people of Kosovo have great trust and faith in the Kosovo police. Obviously, before coming to Kosovo, I had never worked with the Kosovo police or had any knowledge of them particularly, but certainly in my work on this case, I found them to be dedicated, professional and reliable. And as far as this case is concerned, in terms of evidence gathering, they did their duty. They did what they had to do in a fair and impartial way. Ka pasur një dilemë. Për asaj që keni gjatë këtij hetimi, a mundi më na përshkruani një profil të Enver Sekiraqës, ju si prokuror? Well, I'm not going to speculate about Mr. Sekiraq's life or his habits or anything like that. As I say, I don't deal in speculation and I don't deal in rumour. I simply deal in the hard evidence. But I can remind you very briefly of what emerged during the trial when witnesses gave evidence, and that was of someone who was regarded as having influence and power, especially in Pristina and especially in the neighbourhood of Vranjec. You'll know, of course, from the indictment and from the case and from the evidence that was heard that in fact the case run by the prosecution was that he was the head of a group which styled itself the Sekiraqa group, and there was ample evidence heard during the course of the trial of the activities of Enver Sekiraqa and those who he effectively were part of his group. And you'll recall that, especially in relation to Triumfi. And you'll recall that as far as Triumfi was concerned, that Triumph suffered he suffered a long period of harassment and intimidation at the hands of Enver Sekiraqa. And of course I remind you of the incident that took place at Swiss Casino. And in those circumstances, you will have to draw your own conclusions. But I'm not going to speculate about his character at all, but read the evidence again. Po, a kishe mujt me përshkru si person të dhënshëm, person I cili ka ndikim të madh apo person I cili ka mendje dhe aftësi për me drejtu një organizatë cilën besohet që e ka ndërtu në Prishtinë? Well, the verdict speaks for itself. He was convicted of inciting another to murder Triumfi. That's what he did. So in terms of him being a violent person, that's what the court has found. The trial panel has found that he effectively organised and ordered that murder. So on the trial panel's finding, yes, the only conclusion is that he was a violent person who ordered the murder of a serving police officer. That police officer being murdered in broad daylight. It was something that was carried out not particularly in secret, but in broad daylight on a hot afternoon in August 2007. Çush I kishte përshkruar Triumfrizën për asaj që e keni pa në letra për shkak se
nuk keni mujt me taku se është i vranë. No, I'm sorry I didn't have that chance, but from the case files and from all the evidence I'd read, he presents as someone who was a dedicated officer, who was dedicated to his duty, who was dedicated to trying to rid the streets of Pristina and Kosovo generally of crime. From what I've read about him and from what I know about him, from the testimony again that was given in open court, he was described as a great sportsman, as an athlete, as someone who was dedicated to his job, someone who was dedicated to law and order. A ka hup shumë policia e Kosovës me vrasjen e Triumfit? Well, I think, again, unfortunately I wasn't here in 2007 to see the reaction of the Kosovo police, but the murder of a serving police officer is one of the gravest crimes in a modern society that can be committed. And when it is committed in broad daylight, in such circumstances as you heard about, it is extremely serious, and the Kosovo police took it extremely seriously. Kosovo society took this matter very seriously, because an attack on the police is an extremely serious matter. Po e thuni e ka marrë seriozisht, po është darë disa vite për me gjetë se Kiraqen edhe mu dërzu në fund, nuk kanë mrijas me arrestu. It did, because the reason being, of course, that Mr. Sekiracha was at large for a long time, and it was only after a number of years that he himself made that decision to surrender himself and be tried by ULEX. U përmend që Sekiracha mundet me qenë dëshmitar potencial në krime të luftës. A mundet ky dënim me dëshpëru ata dhe ai mos me qenë dëshmitar në pjesën e krimeve të luftës? Well, as I say, I have had, in terms of any war crimes investigations, I have had no involvement with Mr. Sekiracha. Any investigations into any other matters will have been dealt with by others. My focus, my task, which was given to me, delegated to me when I took over the case, was to continue investigating the evidence in relation to the 3 counts that are on the indictment, and that is what I did. And I say the evidence here that emerged over the course of those long months, the very detailed evidence in the trial panel's view, quite clearly showed that he was guilty of counts 1 and 2, and that's what they found him guilty of. Cila është përshtypja juaj? Çka keni me majt në mend prej këtij gjykimi? The tragedy of it, the tragedy of the life of Triumfi that was cut short so young. An officer who was doing his duty, who had been plagued and harassed by Ember Sekiracha and his gang, and the tragedy was that it got to the stage that he was murdered in broad daylight. It is a tragedy, and it affected many people, especially his poor family, who grieve still at the senselessness of it, the mindlessness of it. That's the impression that I leave, one of great sadness. Shikues të nderuar, ishte kjo intervista me prokurorin I cili hetoj Enver Sekiraqën. Ju mund të na shkruani në kallzo.com. Unë tani po ju lë me rubrikën Policia dhe deri te prandën e ardhshme nga unë Krashtin Gashi. Mos e shkelni ligjin. Xhirimet në vazhdim janë bërë në bashkëpunim me zyrtarët e policisë së Kosovës. Personat e paraqitur në këtë pamje janë plotësisht të pafajshëm, përderisa të dëshmohet e kundërta me vendim të plotfuqishëm të organeve të drejtësisë. Pas një informatë të raportuar në stacionin policor Ndrenas nga një ankus se një veturë e dyshuar me tabela Shqipërisë ka lëviz në fshatin Llaposhnik. Në një siti jetimeve kemi angazhuar polic
dhe kemi shku në vendin e ngjarjes. Atje kemi takuar veturën e dyshuar dhe kemi shoqëruar së bashku 4 persona në stacion policor në Drejtesia. Andrej. Hen që të Të dyshuarit i marrëm nga stacioni policor në Drejtesia dhe i dërgojmë në gjykatën themelore në Prishtinë. Gjatë një pune intenzive që kemi zhvilluar, njësitje hetime në bashkëpunim edhe me hetimet rajonale, dyshohet se një person, shtetasi i Kosovës i cili përkohësisht jeton në Angli, i ka porositur këta 4 persona se ta kryejnë një vrasje në fshatin Llaposhneti. Kemi kontaktuar prokurorin me urdhën e tij, personat e dyshuar jemi duke i përcjellë në Prishtinë së bashku me njësitin për agent të shtetit. Tash erdhëm para gjykatës dhe personat e dyshuar jemi ka i dërgojnë para gjykatës. Lidhëm me rastin te 4 personat e dyshuar me vendim të gjykatës dërgohen në qendër e paraburgimit. Tani së bashku me njësitin përkas jemi duke i dërguar në qendër e paraburgimit. Të dyshuarit i kina sjellë
në burgun e Dobrovës dhe jem duke i dorëzuar bashkë me Ministrinë e Kosovës.